Jo, tash në përgjithësi, femrat po ja shprehin dashurinë meshkujve. Shumë pak ka dashuri tash. Se na përpara s'kemi ditë çka kija, s'kemi, a vden, tash si mos t'i plotëson kushtet, interesi, çdo e dyta ndahet, tirë që u martova dhe shumë e re. E për çka je pishman? Në jetë, deri më tash. Shkollën që s'e kam kry. Tregona pak që sa kohë jeni bashkë. Ne jem që 43 vjet. 43 vite bashkë. Bashkë. E qysh u njoftu? A me mëset? A jeni taku Jo, vetë tinza në atë kohë? Vet, vet, vet. Vet? Fati. Si mshef tinza? Jo, jo. Fati. Fati. Po, unë isha në shkollë. Ky i pari ati. Ky, ky. Ky më shtroj mu. Aha, pse të po thut mashtroj? Mashtroj, s'di. Qysh e mashtrove? Çka i tha? Që mashtrova, vetë mashtru. Vetë mashtru, a kështë këtë talja. Erisha. Sa vjeçare ke qenë kërë? Sa vjeçare ke qenë? Së vëta mërë mendje tash që i kam. O, e re, po dukesh edhe tash. A ne? Po. Shumë e re. E sa ke qenë në këtë 17. 17 vite. 17 vite. Si e përjetove? A ka qenë diçka më e rëndë për ty? Vështirë, vështirë pak se e re, po mirë, kalum. Kalum mirë. Fëmijët i kam mirë. A ka ju kanë paragjyku se diçka me thonë kaq e re, a e kanë mos pajtimit? Po jo be, paragjykim se vetë kam, vetë kam gjetë. Po me thonë e re, Po normal, normal, pa, përpara ka qenë shumë e vështirë. E tash jo, tash mirë, po kalojmë mirë, fëmijët i ke mirë, që e me rëndësi. Që e ka rëndësi. A mendon që është marrë m'ja pri për shembull vetë një femën mashkullit, një Jo, një tash jo, M'ja tash. shpreh që e du si mësu gjithë meshkujt grave. Tash jo, tash në përgjithësi, femrat pja shprehin dashurinë meshkujve. A pja bojnë mirë? Mirë pja bojnë, normal. Marrë s'është. Jo, me çfarë marre, kur e don, e don, i thu edhe fond. E përpara ka qenë ma, koha qështu ka qenë ma vështirë. E sot si e shihni dashurinë, a është ndrru interes? Shumë. Shumë pak ka dashuri tash. Këtë dashurinë ju po thu që rrallë e gjejnë. Rrallë e që na përpara s'kemi ditë çka kija, s'kemi, a vden, tash si mos t'i plotëson kushtet, interesi, çdo e dyta ndahet. A Qa mendon është? se sot po ndahen edhe për shkak tradhtisë? Po, po, Jo se veç interesi, po e shumë tradhtisë. pak kanë besim të njëni tjetri, për një telefonat ndahet, edhe kështu. E në atë kohë, Rrjetet. atë kanë tradhtu, a në ashtë tinza dhe atër kanë tradhtu, a? A ma Po shumë atër? S'po di be për në atë kohë, kanë qenë tradhtia gjithmonë ekziston, mirë po tash kanë dalë ma, Kohën e sotit. kanë dalë ma në shesh, E, a gjithçka. meriton mi jap shansë të dytë? Mundësi të dytë? Mvaret, mvaret, Te tradhtia, po te flasim. tradhtia, mvaret, qysh, Qysh e nxena? qysh e nxen, qysh e prit, krejt është kjo te Tregona cila është gjëja më e bukur që ka ndodhur në jetë. gjë më e bukur. Kur je martu me burrë? Kur kam lind, isha shumë e re, djali më lindi, 18 vjeçare u bona non, kështu që mirë. Kam tre djem, kam një pambesa, E sa ka qenë e vështirë për ty me rrit fëmijën në atë moshë? po shumë vështirë ka qenë. Mirë po s'di që ja ku ma rrit. Tash, ti kisha mend të atëheri, tash s'moj më përballun. Që hajde Me tash, kalimin e kohës, ndoshta mirë po shumë e re. me kthy jetën prej zerës, çka kishe ndryshu? Uf, gjithçka. Hajde, çka një, thuna një, dy, tri sene, ma Po kryesore. kisha punu, kisha marrë leje, gjithçka i shkon ma ndryshe. Pse sot se ki as leje? Jo se kam. E punën? Edhe as punë s'kam, kum qenë ma herët tash jo, tash ti kam djemt jashtë, mirë po kalojmë. Kemi qenë të djemt 3 muj. Mi po, a mendon që nuk është vonë kurrë, edhe me marrë lejen, edhe Jo, këtë moshë? jo nuk është Sa, vonë. a ke tentu me e marrë lejen? Jo valla tash jo. A nash ka hupa i vullneti? Ka u vullneti tash pak s'po moje qëto, gjithçka. Ani, mas i pas ke djemt jashtë, Po, po, moj- ju qojmë pare, valla. Pare boll, na po hecëm, po shetisëm, mirë, mirë. Mas i të pyeta gjëja më e bukur, kallzëm gjëja më e vështirë. Që e ke pas vështirë një. Vështirë që u martova dhe shumë e re. Që kjo ka qenë e vështira? Shumë. Se s'kisha, ky s'kish ke prend, unë isha e re, vet. Krejt e mora shtëpinë në dorë. E për çka je pishman? Në jetë, deri më tash. Shkollën që s'e kam kry. Shumë pak ka dashuri tash. Këtë dashurinë ju po thu që rrallë e gjejnë. Rrallë e që na përpara s'kemi ditë çka kija, s'kemi, a vden, tash si mos t'i plotëson kushtet, interesi, çdo e dyta ndahet. A Qa mendon është? se sot po ndahen edhe për shkak tradhtisë? Po, po Jo se veç interesi, po e shumë tradhtisë. pak kanë besim të njëni tjetri, për një telefonat ndahet, edhe kështu. Rrjetet. A kanë tradhtu, a në shtatinza dhe atër kanë tradhtu, a? A ma shumë po atër? S'po di be për në atë kohë, ka, kanë qenë tradhtia gjithmonë ekziston, mirë po, tash kanë dalë ma... Kohën e sotit. Kanë dalë ma në shesh, E, a, a meriton me jap shansë të dytë? Mundësi të dytë? Mvaret, mvaret. Te tradhtia, po Te tradhtia, mvaret, qysh... Qysh e nxen, a? Qysh e nxen, qysh e prit. Krejt është kjo te... Tregona cila është gjëja më e bukur që ka ndodhur në jetë. Gjëja më e bukur. Kur je martu me burrë. Kur kam lind, isha ah. shumë e re. Djali më lindi. 18 vjeçare u bona non. Kështu që mirë. Kam tre djem, kam nipa mbesa. E sa ka qenë e vështirë për ty me rrit fëmijën në atë moshë? Po shumë vështirë ka qenë. Mirë po s'di që ja kom arrit. Tash, t'i kisha mend të atëheri, tash s'muj me përballu. Me kalimin e kohës, ndoshta mirë po shumë e re. Me kthy jetën prej zeros, çka kishe ndryshu? Uf, gjithçka. Ha, çka një, thuna një, dy, tri sene, ma po kryesore. Kisha, kisha punu, kisha marrë leje, gjithçka ish kon ma ndryshe. Të sot s'e ki as leje? Jo s'e kam. E punën? Edhe as punë, s'kam, kum qenë ma herët tash jo, tash t'i kam djemt jashtë, Mirë po kalojmë, kemi qenë te djemt 3 muj. Mi po, a mendon që nuk është vonë kurrë, edhe me marrë lejen, edhe jo, këtë moshë? Jo, nuk është vonë. Sa, a ke tentu me marrë lejen? Jo, valla, tash, tash jo. A nashta ka hup ai vullneti? Ka hup vullneti, tash pak s'po muj qështu, gjithçka. Ani, masi paske djemt jashtë, po, po, ju çojnë pare boll, a? Pare boll, na po ecëm, po shetisëm, mirë, mirë. Masi të pyta gjëja më e bukur, kallzom gjëja më e vështirë, që e ke pas vështirë një. Vështirë që u martova dhe shumë e re. Që kjo ka qenë e vështira? Shumë. Se s'kisha, ky s'kishke prind, unë isha e re, vetë. Krejt e mora shpinë në dorë. E për çka je pishman? N'jetë, deri më tash? Shkollën që s'e kam kry. Vetëm shkollën që Kom mujtë me arrit gjithçka, ma tepër, fakultetin e, se kom qenë nxënëse e shkëlqyshme, mirë po. A mendon që krejt qëto që s'i paske arrit është veç pse je martu e re? Po. Edhe je pishman. Veç qata që jom martu e re jam pishman. A pe nin grun more? Ka shkuar koha, ma tash ti shembull, unë të mas mire i ka, vetë pren, vetë kep. Vetë pren, vetë kep. Që jam bren shkollimi, për gjë tjetër. Hajde një mesazh me përcjell për të trejat. Trejat, trejat, tash s'ki çka ju tregon, ato po vetëdijsohen vetë, po shkollohen, po emancipohen, E gjejnë fatin e vet që po dojnë. Mu bo e zoja e vetës, normal. mos me majtë në krah të burrit. Normal, normal, që ajo është ma e mira për femrat sidomos. A menon që ta përmen burrin nëse m'është në krah tij, herë dikur ka me ta përmen. Ta përmen be qysh jo, pa marrë parasysh qysh. A unë e të kom majtë, unë ta kom ble kerrin, kështu e blen vetë edhe tong. Ditën e mirë, a? Bash. E kaloni mirë. Ej, faleminderit, sa?